Çfarë frimash po flet? Po, po, baba e ma punë se Publiku shqiptar, këto janë baba. Që e lidhin ato gjë Ik me plejer, po si thu i femne bastarde? Si thu i femne bastarde? Ju jeni të A je plejer ti? Je një plejer, je një meturin, je një meturin. I thu një femne bastarde. Rregull, i thu ti një femne bastarde. Ik me plejer. I thu ti një femne tjetër bastarde. Ik me plejer. Ik me plejer, po. Ik me plejer. Ai që të mbron, ai që të mbron, ai që të mbron që s'di domethënien e fjalës që ti sa po përdore. Degenerimet e juaja Ta që përshtet More vesh, ai do të dy njerëz, njëjti version, dy që ndryshme. Se të reagon, apo je gabim, se të reagon, apo je gabim, a je gabim, të reagosh, të reagosh, po po, jo, të reagosh, Jo, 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 nuk është e vërtetë. Që buca, Nuk është e vërtetë. reago për vërtetë, ai, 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 Në qoftë se doni që unë të reagoj, i bie të reagoj për buce, i bie të reagoj për për bastarde, i bie të reagoj për Buça ti na loj, buça ti na loj. Ja kush je ti, ja, ja kush je ti. Konotacioni seksual. Oh, e kam deklaruar, e kam deklaruar konotacionet seksuale. Që më dorë ti. Ty të pëlqen, ty të pëlqen. Ja, ja, ja.